zbatim ligjit. Në kjo fse shifni ju, se ky popull që janë kohet, që shkon në përgjikata, për të drejtat e veta dhe sërullatet me muje, me vite, nuk ashtë e vërtet kështu si thot populli dhe unë, atëherë unë jam krejt gabimin pikpamjet e mija dhe i kërkoj të falun popullit edhe partijës në fuqi. Zoti Martini, e kam vënë re prej shumë vitesh tashmë që jeni një vëzhgues i zhvillimeve në realitetin e përditshëm shqiptar, pavarësisht nëse jeni në Shqipëri apo në Amerikë, ju jeni mjaft informuar. Ndërkohë, kur ktheheni na dhe kur ktheheni në Shkodër, jeni ndër personat që keni shumë dëshirë të dilni në media dhe të shpalosni opinionet tuaja në lidhje me zhvillime të ndryshme siç është kjo bisedë. Çfarë është kjo dëshirë që ju shtyn ju që her pas here të komunikoni përmes ekranit me teleshikuesit? Në radh të parë ne se fjala jemi i shërben demokracisë. I shërben popullit. Unë jam një opozitar me kuptimin e mirë, jo arrogant. Për të ardha e demokraci që s'ka ardhë hala pa shtymi e bryla shqiptarët me njeni tjetërin për karrika dhe interesa gjepit. Kjo është fryma që i sjadhi në përmjet, e u thëmë me sinceritet, intervistave që marë, që napë, marë oksigen, qlirohem. Qliroj atë që ka nërëmi për mrena, për dhanat e menime që më nëjë se janë kontribut. Dhe napë oksigen, se duke dhanë orientimin e një demokracisë amerikane për të instalu në Shqipni, kjo do të thotë kontribut. E qmoni, se qmoni, ashtë tjetër. Mos të harrojmë se populli me Krishtit dhe Barabës zgolli Barabën dhe vunin kryç Krishtin. Ju mund të mvenin kryç, po mveni si Krisht. Dhe jeni t'u i përkëra Barabën. Baraba është pushteti, unë jam Krishti, në falë Zotit, jo me atë kuptimin alegorik. Ashtë të çuditshme me këtë popull. E kuptoj sa është varfnia, janë interesat e jetës, janë interesat e punës, janë interesat e buks, janë interesat që i dojnë me shku fëmija në përshkollë, nuk mund të flasin. Pak të në të mjeni mirë njohë se jam të i folun për ju. Drillët, gjysa administratës, sot që jashtë vunë punë prej Berisht, prej sistemit demokratik, se dhe t'i hekun, thojnë karim me frikë, se dhe t'i hekun partia që i ardhi. Se kështu banën edhe demokrat kër hypen fuqi. Së pastru në zyret që kishin vunë punësim. Ketë ju bajthirë e pushtetarve. Hera do t'jetej që banë këtë barazi të nëroj një administrat shtetnore. Por jo, në punësit të thjesht dhe njës të aftë. Ti greshetojnë, e di se janë ba me privilegjë të i thidha partijit vetën. Por, hera ka me kenaj që ka me greshetu, me idhanë, punësim. Ashtë sa ka, popullit pa shikju, i kuq, i bardh, i zi, i verdh. Populli a popull, e ti je kryetari familjes, dhe ti nepish buksa i familje. Familja vogël është familja, familja madhe është shteti. Shteti dhe të konsiderojnë gjithë popullin shqiptarë si të barabartë, si fëmijët e vetë që shikjen kryetari i familjes. Këtë kërkojnë, e në kjo pëse kja, dëmëton demokracinë e këtyne njerëzve që kërkojnë me gjithë halën përpeq të vetë, munim shkën këtë, por jo, unë do të vazhdoj, e do të vazhdoj, e do të vazhdoj, se jam i binun, se i shërbej, nërgjegjes teme dhe popullit shqiptar. Zoti Martini, si që thashtë dhe pak më përpara, ju jeni mjaft aktiv si do mos kur këtheni në dhe, dhe gjdo mendim tuaj nëse me sakë, të gjitha opinionet tuaj i bëni dhe publike në mediat ndryshme. Ndërkohë, përsa e për këtë pjesës tjetër të vitit apo tjetës tuaj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa aktiv jeni atje në këtë drejtim? Marë pjesën shumë ladhje që i bënë diaspora shqiptare. Kam lanë 2-3 intervista të zani Amerikës që janë kontribut, se nuk ashtë letë, po jo thëmë, janë thralat a shqiptarë që napin 3 herë të zani Amerikës, e unë kam lanë 3-4 herë. Në në knaqësi, se gjenj shtegun e pastër, me lanë menimin e pastër,
Erken besej populli shqiptar është i binin, se unë s'jem t'i fol për interesa gjepa shaskarikash. Nuk pretendaj kur t'kem pushtet. Sa i organizuar është komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Në kënë vështrimin t'uaj? Ashtë organizum në New York dhe në Detroit, në Boston ka ma pak, por është mjafti për qam. Si këtu? Shqiptari mërë me vedi zakonet ma të shëmtume. Për qam, bali, legaliteti, bloku independent. Në po ata shumë shpres, se me diasporën shqiptare me këta partit nacionalisto e mund të bashkim diqka me orë shpetin pushtet, por është gënjeva me i herë si gjetët për qam. Kja fatkeqësi. Na populli shqiptar paska pas drejt pa dirgjer qfishta kur ka thonë, mosa bahët i thësht me pleshta, bahën dhe të shqiptar bashkë. Thujt për Natalin, dy shqiptar thënë tri parti. Qa është mërë kja punë? I qine sa parti, një Shqipni, 60 e sa morën pjesën votime, me dy parti për balën tanë politikën e ekonominë në botës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e këtu. Po kjo është demokracia në fakt. Jo, kjo është demokraci, kjo është anarshi. Jo, derisa partitë krijohen mbas ligjit, demokracia. Aq më në favor janë ata që janë në pushtet. Se ajo pjesa vogël, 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 për çan është asisë. Zoti Martini, për të vijuar bashkëbisedimin tonë, do të kisha dëshirë të kthehem edhe një herë tek tema e zgjedhjeve, pikërisht zgjedhjet që përfunduan 23 qershor dhe tashmë dihet se kush është fituesi. Çfarë mendoni që mund të ndryshojë në Shkodër gjatë tyre 4 viteve, po themi të qeverisës së Partisë Socialiste, duke patur parasysh, besoj edhe ju e kujtoni, që deri në vitin 2005, Shkodra ka kaluar në qeveri socialiste, sigurisht me një tjetër kryeministër, ka kaluar probleme të thella, si që është mungesa e dritave, mungesa e investimeve, mungesa vëmendjes në përgjithësi nga shteti asaj kohe. Dhe më thanë, ju që mnepni këtë analizë, atëherë shtetin fuqi për 8 vjetës pas ka bënë asisen. Nuk e di sa kanë me kenë në gjenje këta me bënë. Nuk u kuptuam, thash po, për para vitit 2005. 2005? Kjo është trajtimi që ka marrë Shkodra, të pak të nëja qëfar kemi konstatuar ne. Shkodra ashtë demokrate, ashtë kamullë se në të binjet e veta. Qarë du të thotë demokrate, ndërkohë që partia demokratike humbi. Ashtë e përqenru të partia demokratike. Po humbi partia demokratike. Humbi partia demokratike, por populli Shkodrës, thash nuk e rëzaj populli Shkodrës, por rëzaj vetin ma të kultin e individit. Populli Shkodrës prep ka me dit, me shikju mirë qeverin që po vjen, dhe në kjo sa e nuk realizat dhe vazhdon ashtu si kur tjertë, me rëzu. Me protestu, pse jo, në kjovë se ne për rezultat të dur të rokasin, të hekun fanatizmin, koha kërkon rezultat. Do të dur të rokasin, ju kam thonë të gjitha ta që napin rezultat, të napin këti popullat që i mungën, ka i koha fanatizmin. Amerikanë thojnë, 6 point vote yes. Që i do të thotë, më plëtsot 6 kërkeset e mija dhe unë do të nabë votet. Nuk thotë as republikanit, as demokratit, as ati, as ati. Po na me dhe mësit, rovë, kërë rovë, taj rovë, kërë dhe nuk shohim rezultat. Rezultat, një grupë shoqënor duhet të mbledhet, konsultohet, qëfar përfitime shka ai që i nabë votet, qëfar përfitime shim nëpë. Po, mas janë apit votat këtë për një thes kolomoqa grunë. Kja është turpsh. Në fakt, nuk mërë një përgjithë të drejtë për drejtë, me gjitha të po ju apërsisë edhe një herë. Pse mendoni që një qeveri socialiste pra mund bëj me shumë si një qeveri e Partisë Demokratike, duke qenë se Shkodrat pak në deri si vjetë ka qenë bastion i Partisë Demokratike? Nuk menova, nuk thaqë se menova, po në kjovë se nuk i banë, kja ka ardhën fuqi me premtimet se do të bajnë ma shumë. Uroj që të bajnë ma shumë, dhe do të dhërë të rëkasë, po thëmë. Po jo tesh, kur shofë rezultatin. Me premtime e kaluni... Mësa kove prisni që qikoni një rezultat? Per mund që i vëzhgoji vazhdimisht, për një vjetë kam me e pa. Dhe se të vjetë do të vi prepën studien që i me i dhënë rezultatin e punës të tyne. Jo tesh, a heret me dyrë të rokit, a asë nuk nëzitem me i pengun.
dhe t'i nepe shansi gjithkuj. Ta provojnë, napin premtime, uroj që ti majnë, uroj që ti napin popullit, dhe mos t'i rajnë si tesh i zete sa vjetë. I zete sa vjetë s'ka kanë vetën salën pushtet. Zoti Martini, e thatë dhe ju pak më përpara që në Shqipëri nuk ka një djathë reale, të cilën ju thoni që pakten me mundësi që keni ju, përpiqeni të përfaqësoni. Tani në këto momente, po themi, po bëhet gati të dalë nga skena politike në mënyrë de jure, sepse de facto nuk dihet, Zoti Sali Berisha, ka dhe ndërheqje nga kryetari i Partisë Demokratike dhe mbase brenda pak ditësh do të mësojnë edhe emrat e atyre që do të konkurrojnë për një post. A mendoni që ka shanse Partia Demokratike të kthehet në një forcë të vërtet djathtës me largimin e Zotit Berisha që ju konsideroni komunist në krye të Partisë Demokratike? Ish komunist. Edhe herë pyetjen? A mendoni se ka shanse tani më Partia Demokratike të kthehet vërtet një forcë politike të djathtë, meqense një ish komunist si Zoti Berisha po largohet de jure, sepse de facto nuk e di më do të largohet nga drejtimi i kësaj force politike. Pra, a ka shanse për djathtë? Nuk mendoj se do të largohet Sali Berisha prej drejtimit të partisë politike. Formalisht po. Tashti populli e dinë edhe kush do të zhvendësojnë. 99% po ja u deklaroj një tu ka me kenë Lulzim Basha, që e dike edhe ti, sa mirë. Tjerat janë, vlaç dërheqen, ata janë t'imponun me vlaç dërheqen. Në fakt thash instiktive Lulzim Basha, sepse është personi që përfitet më shumë. Sa folësat, jo, e folë të këvjet. Jo, dakord, me gjithat, sot është zyrtar emri i Zotit Sokol Oldashi, Ministri i Transporteve. Ska me kënë. Dhe pritet që dalë ndonjë tjetër. Gjithsesi nuk mora një përgjigje. A ka shanse që Partia Demokratike të kthehet vërtet një forcë djathtë politike pas largimit të ish komunistit, siç e cilësoni ju Sali Berisha? Ish komunisti, kështu e thash edhe unë. Jo, thatë komunisti. Jo, herën e parë edhe korrigjova. Ka shanse që Partia Demokratike të reformohet, të pastrohet, të hekun prej origjinës komunizmit pushtetin që janë sot. Keni një president ish komunist, keni një kryeministër ish komunist, keni ministra me origjinë komuniste. Edhe Zoti Nishani është ish komunist? Po si s'ke Zoti Nishani, ke oficeri babës teme jenë në shkollën e bashkume që i kapi automatikun me mprojt bustin e Enver Hoxhës? Kytë e ketë u bën hero për Enver Hoxhën, ju thoni ja ish komunist, puro komunist. Kjo se pastrohet komunizmi prej kësaj edhe sigurimi shtetit, ka shanse të kërkoj një të falën të mëllë, e mos dalin para popullit shqiptar me thanë i kam fajet tonë. Po arsyt e fajet, në thuj fajet. Cilat janë fajet tuja, ka reflektur në media për fajet? Jo, është lënë që me zgjedhjen e leadershipit të rritë bëhet në analiza e zgjedhjeve, kështu është lënë. I uroj Lulzim Bashë që ka me kënë kryetari i Partisë Demokratike, një reformim të mirë dhe një pastrim dhe greshetim prej shtresave të persekutume në pushtet, pa pjesmarjen e të persekutume në pushtet, demokracia nuk ka me lulzukur. Zoti Martini, e kemi thënë që në fillim të këti bashkëbisedimi dhe Sterisha aty delsi ishi përndjekur politik. Një pjesë të përndjekurve politik në mënyrë stoike prej rrëth 20 vitesh, 22 vitesh, vazhdojnë të mbështesin Partinë Demokratike. Si e shpjegoni këtë fakt duke qenë se ju jeni në një pozicion apo qendrim krejt tjetër lidhje me Partinë Demokratike? Çfarë i ka shtyrë këto ish bashkëvuajtësit tuaj të bëhen mbështetës edhe me votë Partisë Demokratike gjatë 20 viteve? Ka në lirin e vetëmenimit, ka në lirin me zgjell, ashtë të shansi... Atër do t'ju bëj një pyetje, do t'ju bëj... Ashtë të shansi demokracisë, do t'ju bëj se... O janë këta, ma të sutë se unë, ose jam unë pak ma i sutë se ata. Do t'ju bëj një pyetje ndoshta sërish provokative. Ju jeni i miri, apo jeni i keqë në këtë rast, brenda për brenda të përsekuturve politikë? A këtë janë në popullit shqiptarë me më gjyku, unë vetën që faqë i menimet e mija të pastra pa kur farë hilet, pa kur farë interesit. Ashtu se të më quin popullë e kam me metë. Por unë e quin vedin të mirë. Shumë të mirë. Zoti Martimi, shumë sakrifikum. Jemi në fund të bashkëbisedimit tonë dhe duhet thënë që ka shumë mesazhe, cilat në fakt janë edhe përshtypje që do t'ja lexoj pas emisionit, sepse normalisht janë
gjërat që duhet i komunikojmë drejt për drejtë.